Këshilli i ri mbikëqyrës i klubit të futbollit Vaznia pritet që të startojë menjëherë nga puna pasi ka marrë votbesimin e këshilltarëve e bashkiakt të Shkodrës. Ai është vënë menjëherë në funksion për të alokuar fondin e miratuar për klubin, ndërsa në të ardhmen pritet një analizim i ecurisë së punës së administratorit Kalamishi. Pavarësisht se ende nuk është legjitimuar plotësisht, pasi pritet edhe firma e prefektit Radovani, përsëri ai është vënë menjëherë në funksion të klubit për sa i përket zhbllokimit të ngërçit financiar që po kalon ekipi. Këshilli i ri mbikëqyrës pasi të marrë legjitimitetin nga prefekti Radovani, pritet që të shikojë edhe punën që është bërë nga ana e administratorit Neritan Kalamishi. Do të jetë ky këshill që do të thotë fjalën e vet për administratorin e klubit, nëse do t'i besohet sërish Kalamishit apo do të përzihet një administrator të ri. Një gjë e tillë pritet të shikohet nëse do ditet në vijim, pasi më parë këshilli i mbikëqyrës të ketë edhe dy anëtarët e tjerë dhe të ketë marrë legitimitetin e tij. E rëndësishme tani është se Vllaznia ka një këshill mbikëqyrës dhe për më tepër ka zgjidhur në një farë mënyrë çështjen financiare. Ka qenë kjo e fundit që ka ndikuar jo pak në ecurinë e deri tani të ekipit Shkodran.